Vitin e shkuar, kompania Eagle Mobile ndërmori nismën në ndim të fëmijëve jetim. Në këtë nismë morën pjesë 25 kompani, biznese dhe organizata të ndryshme. Në ceremoninë e përmbylljes ishte e pranishme dhe zonja Liri Berisha, e cila vlerësoi kontributin e kompanisë Eagle Mobile. Ka përfunduar projekti i kompanisë Eagle Mobile në ndim të fëmijëve jetim. Gjatë vitit të shkuar, u përfshin në këtë projekt kompani, shoqata biznesi, universitete, shkolla, spitale dhe përfaqësues të medjave. Drejtori përgjithshëm i Eagle Mobile, Alita Skin, vlerësoi kontributin e biznesit dhe u shpreh se edhe në të ardhmen do të vazhdoj lidhja me biznesin. Ai ka zbuluar synimin e kompanisë së tij për vitin 2010, që lidhet me mjedisin. Një nga mbështesit e nismës së Eagle Mobile është edhe Fondacioni Fëmijëve Shqiptar. Presidenti i tij, Liri Berisha, ka falenderuar kompaninë Eagle Mobile për rolin e madh që luan në ndihmën ndaj njerëzve në nevojë. Ne si Fondacioni Fëmijëve Shqiptar kemi ndjerë në mënyrë të vazhdueshme ndihmën dhe suportin që ju na keni dhënë. Fondacioni Fëmijëve Shqiptar nga ky aktivitet ka përfituar 5 bursa studimi. Është shumë e rëndësishme që për fëmijët në nevojë, dhe veçanërisht për jetimët, të mos mendohet vetëm për problemin e arsimimit, po të mendohet edhe për problemet të tjera për të cilat ato ka nevojë, siç është shëndeti, shkollimi, mirëqenia. Duhet të mbështesë edhe iniciativën që u hodh këtu për vitin e ardhshëm për ambientin. Jam shumë e gëzuar që bashkëpunoj me ju dhe që marr suport me ju. Në nismën e Eagle Mobile, gjatë vitit të shkuar, u përfshin 25 kompani dhe shuma totale vënë në dispozicion të fëmijëve jetim ishte 120.000 euro.